Të paktën 2 operacione në ditë, e 421 për gjithë 9 muajt e këtij viti, i ka mundësuar njëri nga 5 anesteziologët që i ka spitali i Gjilanit. 4 të tjerët radhitemi nga 388, 227, 174 dhe 169 procedura të anestezionit në operativ. Këtë shifrën e fundit, por që në raport me ditët e punës, pra për shtelart e kryen hiq më pak se vetë drejtori i këtij spitali, Arsim Emini. Kështu këta 5 anesteziolog janë kujdesur për 1356 intervenime kirurgjike. Krej këto si pas raportit zyrtar të punës të cilin e ka siguruar Klan Kosova, ku derse e njëri anesteziolog ka kryer më shumë raste se sa totali prej 413 ndërhyrjeve që janë kryer vetëm në repartin e ginekologjisë, derisa për to janë kujdesur 11 ginekolog dhe 4 specializant. Por këto si pas raportit ka dallim të madhë në numrin e rasteve të trajtuara, ku shumica janë lindje cezariane të pasuara nga patologi tjera, si operacionet të cisteve dhe heqës të tumoreve. A nëse paga bazë bruto është e njëjtë për gjithë, 651 euro. Një specialist i ginekologjisë ka realizuar vetëm 12 sosh intervenime për 9 muaj, krahas dikuj që maksimumin e operacioneve të kryera e ka për 104 më shumë, rrafsh 116 sosh. Dallime ka edhe tek 4 specializantët e kësaj fushe, njërin nga ta është me 0 operacione të bëra, ndërsa 3 të tjerë kanë shënuar 1, 3 dhe 8 operacione. Kjo është pjesa dytë e raportimit mbi punën e mjekëve specialist në Gjilan, ku del që për profesionin dhe pagën e njëjtë, dallimi është i madh kur bëhet fjalë për punët e kryera tek intervenimet kirurgjike.